Jemi kthyer në studion e pasdites për derisa prezentimi i rriteve, traditave dhe vlerave të mirë fillta të kulturës shqiptare prezentot pa dyshim shumë mirë nga valet e ansambleve të ndryshme që ka vendi jon. E në një prezentim të tilë do e bëj ansambli Zëri i Kosovës nga Fush Kosova i cili do tjetë pjesmarës në festivalin botëror që quhet King Abdulaziz Camel Festival në Arabi Saudite. Pra, në ndirigjimin dhe koreografin e profesorit Dilaver Kryeziu, kjo ansambl do të udhtoj nga data 8 deri me 19 mars për në Riad të Arabi Saudite. Për diskutuar apo për të kuptuar më te për detaje në lidhje me këtë mundësi për të prezentuar ose promovuar vlera tona, unë kam kënaqësinë që sot me mua në studio është edhe vetë koreografi Dilaver Kryeziu, i cili do i shpalos detaje të tjera. Profesor, faleminderit për kohën tuaj, kënaqësimi ju pas studio. Faleminderit dërtesën, vetëm një përmesim, na nesër udhtojmë, me datë 7 udhtojmë për atje. A, pëshe? Po nesër udhtojmë, po jo, adha ashtu ka qenë me tetë, po arsuja nuk e di, na ka levru, ne kanë qu biletat, që na nesër udhtojmë Prishtinë, Stambull, Riad. E no, po gjetë, garat me tetë, ne keni vetë prezentimin, a? Deri me datë 20 janë valtartë, kurse unë vazhdoj edhe një javë, arsuja është se i kam dy ligjërat të universitetet të ndryshme të Arabi Saudite, se për mu është një privilegjë madhë, ju thamë sinqerisht, edhe pse endë nuk i di procedura si shkon atje, apo si është programi, po ata na kanë informu paka shumë, po e di që është një festival i kalibrit botëror, dhe një dërmat majtë në botë, vetë dhe titulli po të regon King. King, mo, pa dyshem. Dhe diskutojmë, pa dyshem, edhe për këto detajet të cilat lidhen me prezentimin edhe orë të cilat ligjëratat të cilat dhe i keni atje. Por po më intereson me ditë me sa persona dhe të shkonin nga në sonë, në sa baltarë. Një ansambl shumë kompakt, një ansambl shumë është homogen, edhe ju thëmë sinqerisht e ka një kulturë dhe te kam fitu dhe një tradit. Nuk është vetëm faji më të, aty është faji edhe vetë komunës, kryetarit komunës, po edhe drejtoresës për kulturë, që është zonja Nuria Avdiu, e cila është te për angazhuar rrëdhë këti ansambli, se dina ja që ambasadori mëj mirë i një shteti është kultura edhe jërë ansamblet. Nuk është që vetëm që do të marrë mi pjesë vetëm këtë festival, i kemi të itinerarin deri në muajin tetor. Kur thëmë deri në muajin tetor, muajin tetor është muajin festivalit që ne e mbajmë në Fush Kosovë, festivali balkanik. Festivali pari, folklorit që mbahet në Kosovë, është festivali balkanik që mbahet në Fush Kosovë. Por kemë edhe festivalit tjera, na do të shkojmë atje në festivalin e botëror, si të kthehemi nga i festivali, kemë angazhimet në Budva, festivali folklorit balkanik që mbahet në Budva me datë 29, 30 dhe 1 maj. Pastaj e kemi hapjen e sezonit turistik me 10 qershor është në Ulqin, pastaj e kemi me 4 deri me 9 korrik e kemi festivalin e folklorit në Zagreb, e kemi festivalin që mbahet i folklorit balkanik në Bursa dhe e kemi festivalin tonë të torë. Dhe me thonë, jemi mjaft të angazhur me aktivitete, por gjithmonë falë kryetarit komunës edhe drejtoresës për kulturë. Por as pak nuk mungon edhe angazhimi i gjithë të rinjive që janë bitë 200 të rinjë në Fush Kosovë. Janë nga sa persona përbët, sa valtar, instrumentist? Ansambli ka dhe orkestrë, normal, orkestrën e qiftelive, ka dhe këngëtarët e vetë, po i kemë dikun bi 80 valtar. Kurse grupi parë, që e qujmë ne, grupi studentëve është dikun bi 30 qifte. Problemin matë ma dhe kam, kër i kam edhe përzjedhin e tyre që uhtojnë për festivalet të ndryshme. Normal që të gjithë të rritë kanë të shirë. Këtu shkoj me 3 qifte, por shkoj me 10 palë kostume. Kur thomë me 3 qifte 10 par kostume, arsuja është se, qëlimi është që në të paracesmi traditën tonë, të paracesmi kulturët tonë, se ka të bojë me gërshëtimin e kulturat botërore. Dikun bi 75 shtete marim pjesë. Gjitha kontinenteve. Dhe atje duke të dita e pare, festivalit është vizita e muzeut më të njohër që është në Riad. Jëmë gjithmonë konsultim me ambasadën tonë atje, me Vahit Haxhiun, sekretarin e partë ambasadës, dhe ata na presin atje, si normal që në vynë edhe një përkthys, anglisht normal që din, unë nuk di anglisht për din studentat, por me gjitha te, ata e kanë angazhu një përkthys një student, i unë që është të studiu atje gjuhën arabe, dhe ambasadë e unë me që së pretë në të shkojmë atje, se për herët parë një ansambl del me kulturën e vetë komptare në shtetë, me gërshatuat në shtetët e botës. Si u bëmë kjo që ju të ndjehene? Oshtë hera tret unë që marë pjesë në festivalet bëtërore. Hera tret që ju edhe që ansamblet në festivalet bëtërore, si drejtori artistik, po edhe si drejtori ansambli shota. Viti 96, komo dhe që
Kosovën, me të ndjerim e të muzikologën Batir Shoholin dhe mikun tim Shaqer Hasin, në Festivalin e Kultura Botore në Gana të Francës. 24 ditë kemi nejtë. Në vitin 2011, si drejtori ansambli shtetë Nur Shota, ka më dheqë në Seul të Koreas Jugore, ansambli Shota kur murë dhe e në tretë në botë me performim, kurse me defile murë dhe e në parë. Kurse këtë vitë po dheqë ansambli Zyri në Kosovës, në Festivalin e Kulturave Botërore, që është një dërë festivalet më të mëdhaja botërore, në Riad të Arabi Saudite. Me që ka do të prezentoani në Arabi Saudite? Kemi qullë gjitha programet, normal, së ato para se me në prënu neve si ansambële atje kanë kërku si vinë time, edhe normal historiku në ansamblit. Normal që si vija imi si kam më buhe, kam dërgu me njëherë, por e kam qullë dhe historiku në ansamblit, po dhe ansamblit i filmum në për televizionet të dryshme, si dhe mos lë të kë, me programet e saja, dhe kure kam po e kam prënu me njëherë, por mundësia që na të shkojmi të pak të në pensiv të ka qenë, jo arsuja vetë më është se se ata 6 mujë për para i caktojnë ansamblet, na njemi të juftuar vonë edhe të falenduru në disa mishve me që jemi në folklorin balkanik zbashku në përseminarit të ndryshme, ata kanë jenë shkaktuar të kryesor që sot në jemi pjesë mas të ati festivali. Kush për e mundësën këtë uthem? Uthimin këtë komuna, nësë kemë problem fare me uthim. Për ju thëmë edhe njerë, po e përmen edhe njerë. Fare nuk kemë problem me uthim. Oshtë i vetë mi ansambl. Unë jë mësu gjithmonë ansambl që ju dhe që ata të rritu, cilë dhirë ndjesën drasa. Kur mësë të shti dorën gjepë? Se po në dëgjoj, shpesh që po marim pjesë në për festivalet, në ndryshme, që ka është mirë që marim pjesë, por du të pagu vetë që ka shumë keqë. Është një turp për Ministrinë e Kulturës, por edhe për Departamentet e Kulturës në nivele komunale. Këtu jo, këtu kurës nuk ndodhë. Jemi aqë trajtu mirë, e papisushmë është nga kryetari dhe nga drejtoreshë. Po më vjen mirë që po e dëgjoj këto, për një me po më bënë më një mirë, po së janë të entuziasmum pjesa në suambri që të shkoj atje? Shumë entuziasmum edhe është kërkesa shumë e madhe që të tarësohën aty. Ta shumë shpejtë të të bëhet edhe shtypia kulturës, na e kemi shtypi kulturë aty, po paka shumë nuk i plëson kriteret që duhet të ushtrimeve, por me gjithat e shumë shpejtë të bëhet edhe shtypia kulturës, kërkeset jenë shumë të mdoja, kurse me programet tona që duhet marrin pjesë në këtë festival, i kemi përzgjedhën të gjitha trevave Kosovës, por edhe dy trevat e Shqipërisë. Thamë të gjitha trevat e Kosovës edhe në pipamje të motiveve të vendzimit, edhe në kostum, por edhe në muzikë. Me zi po presim. Kemë një kolaj, për kemë një kolaj që i përfshin 5 elemente, nga të jënë 3 motive që jënë aktori jam unë, edhe 2 motive jënë koreografi tim Xhemeli Berisha. Pasta i kemi 2 valle koreografike, që njëna është me motive të Lumës, aktori jam unë, muzikën Profesor Fari Beqiri, edhe njëna është me motive të Elbasanit, që autori valës jam unë, kurse muzikën më ka bërë Sopot Serica, harmonikisti njoftën dhe Bento Pali, klarinetisti njoftën. E mrekullueshme, pra gjithë shka gati që ju nesër të nisini dhe të prezentoni vendin tonë, traditën tonë, kulturën tonë, në mënyrën matë mirë të mundshme, ku tjetër pas në Riad të Arabi Saudite. Po, në fillim, kure diskutum ligjeroatën, ju du të keni mundësi të ligjeroni në një universitet, apo në Arabi Saudite. Shkojmë festivalet dhe kur të kthejmë i mrapa, unë ke studiju një uvë që i kohë kam rekullushmë dhëtë vjetë me valtar. Që të paka shumë dhe të zhvillojmë pa. Bukur, a bënë që ashtë të prapë. Por është si studentat rrinë deri me datë 20 kërës unë vazhdoj edhe një avë, arsuja vetë me është angazhimet i mija profesionale. Këto angazhimet i mija profesionale, sigurisht kanë të baj me një ligjerat, një ftim për valet popullore shqiptare të Kosovës dhe jemi në një ekip i koreografëve, për i folkloristat e Balkanit, që i shkojnë për seminarëve të ndryshme. Për shambull, si të këna pja tjetë, unë e kam seminarin që ma në Tudat e Bosnjës dhe në Bërshkët e Bosnjës, seminarin folklorit, ku marim pjesë gjithë koreografët e Balkanit. Pra ndaj, po thëmë, sigurisht, angazhimit i mija profesionale, ka të bojme do i ligjera, do i njëftim për valzimin tonë, që ka më pres me pa dërim t'ja spjegoj. E kom përgatit mjaft, e kom marë pasi që e kom, unë do të flasë për gjitha motivet e Kosovës, por e kom librin e valeve me motivet e Karadako, që është një pjesë, një zonë etnografike, shumë e pasën me vale. E kom edhe të filmuar, e kom edhe shqip në anglisht, që këtë liber e kom bërë para 2 vitesh, të i falenderu edhe Qendrës Rajonale të Kulturës në Gjilanit, me drejtor Artan Hoxhën. Për diri sa mu më intereson me ditë, zoti Dilaver, tash e sa vitë në fakt ju mereni me...
me ansamblin, me valën në përgjësi? Dëgjo, unë është nga viti 80. 80. Nga viti 85, kom qenë një asistenti koreografit Gjema Liberisha, përse nga viti 87, ku edhe kom odhe heqë Kosovë në lojët të vizitare në Zagreb, me normal, gjithmonë me kërkimin e koreografit Ivan Ivançari që kom qenë studinë e tina si student, kom odhe heqë Kosovë, nga viti 87, kom odhe heqë ansamblin në universitetit. Ansamblin akademik që ka qenë ansambli më prestigjios i kulturës tonë shqiptare, por në ish Jugosllavi, me ansamble të tjera. Kështu që nga viti 87 jam udhëheqës artistik i ansamblit, pastaj drejtor artistik i ansamblit një dekadë gjys, e di që kanë qenë edhe valtare imi edhe juve, kështu që po hasi shpesh për nxënësit e mia që punina shumë krenar, po i them sinqerisht se me edukatën dhe kulturën më thonë gjithmonë profesori Dilaver është i rrept, po kur takona me studentët e mia e shoh që e kanë merituar me qenë shtirë se sot i shoh kulturë kanë ato. Pastaj kam kaluar në ansamblin ta drejtor, qendrën e fëmijëve kom odhëheq dikun mbi dy dekada qendrën e fëmijëve të Prishtinës. Tash e konformuan, kemi themelu shkollën e baletit në kadër shkollës muzikës që është gjenerata e tretë si vjet. A ju vjen ndonjëherë një moment ose thjesht ngopeni me vallën, me gjitha këto ushtrimet që ato i bani? Kur unë vallën jam kërkuar, unë kërkoj vallën. Unë nuk ngopna kur me këtë punën timi që e bëj profesionale, por vetëm që nga njëherë zhgënjena me gjyrat që i shof. Edhe nëpërmjet televizioneve, të gjithë televizioneve. Gjyrat që i shof që flasin njerëz për kulturë, a nuk kanë kulturë? Që nuk e njohin fare kulturën. Kem alamet njerëz kulturës në Kosovë. Besonim kem alamet njërës që ndoshtë taunë për tajem dzanë si tyne, që kur asë njëherë nuk e shërë në për studio, pëse nuk e marin? Jënë alamet njërës që ke dyshirë, si kur ju që kini këtë emisioni, ma shumë është humoristikë, emisioni Bramis dhe për qytetë që përdojnë traka, ata, mështë. Një emisioni mrekullushim që përna bënë në eve muni mirë, shtepime se përsilë politikën farë heqë. Definitivisht. Që shukurdu me politikën. E nevojshme. Te primi, për që si sërë është të nevojshme. Televizionet tona duhet të kenë ma shumë pak emisionit të tila, edukative, arsimore, të kenë emisionit që i presin edhe në proda. Normal. Që i këshyshin edhe du nga në bukën. Pra ndej, që ditem nga njerë, unë kur në ngopë normal që i ka dhe tone gjana që nuk më pëlqejnë nga njerë, po duhet pajtonë, si do mos me këta tritë unë pajtona. Po jo pëlqenë. Por nani, vazhdanë. A me ndoni që përjepet pak hapsir kulturës, valës, shqiptare? Jo pak, po hiq. Hiq. Po e marrë shemë ullarë Sam Gjishota, që kam qenë 5 vjetë drejtorë gjeneralesaj. A Sam Gjishota e ka vejnë në aeroplan. Ajo është ambasadori maj mirë. Në dygjoni, për 20 vjetë komunizmit, 2 drejtare të kulturës, shqiptare e ka qenën Shota dhe Rilindja. Ansambli Shota nuk duhet me najtë me dhonë, po më vje keqë në për komuna, po pëse me s'me dhonë komuna? Ansambli Shota duhet me qenë vetëm jashtë. Unë sa kom qenë drejtarë, për 8 muaj ata e kanë ditë ku kanë më shku. Kom bashkëpunu shumë me ansamblet profesionale. Ansambli Shota është ambasadori maj mirë i kulturës shqiptare. A i duhet me lëbu, jo Ministrija Punëve të Jashtme. Ministrija Punëve të Jashtme është kotena. Ansambli Shtota është Ministri e Punëve të Jashtme. Ansambli Shtota është Ministri e Kulturës. Institucioni më i lartë i kulturës, ata duhet me lëbu. Ata duhet me dolë në teren, se mërë me mendë kur është qeleshe në dërën kokë dhe ose kur ka valu flamuri i Kosovës për herë të parë në Kore. A ka unë knasin matë ma dhe kom që flamuri mas pas njëse me datë nëndë hapët festivali atje. Do të valoj flamuri jo në atje. Do flamur edhe ata, për shotën, kërë kom qenë, kërë e më kam pytën, unë i thisha është një shtetë në Balkan, ata nuk dishin kërë Balkani. Kërë i thashtë në Evropë, e kuptun. Edhe këta ju garantoj që nuk i dinë kërë Balkani, ose, po e du të me thonë një shtetë i ri që është në Evropë. Edhe kjo është në fakt mënyra më e mirë e promovimit, ju vetëm vlerave kulturës tonë, por gjithë vendit, duke u mundu kështu edhe mi bindë të tjerët, që të bashkëpunojnë, bindë të vizitojnë edhe të shojnë kulturën cilë edhe kostumë ju në shumë të rreqës. Ashtë. Shumë të rreqës. Ashtë. Ashtë kostumë me maj bukur. Ne i kemë 2 tipe kostumës, po i kemë 120 variante. E vërtet. Me mërë një, tash po flasë, me një 20.000 km kadrën të rolli shqiptar, me 7 milion banor, 120 variante kostumë e përkomtare i kemë. A ka kënërsimat malë, është kostumit, kemë tipet jugore dhe veriore, kemë gjubletën shokolore. Të gjitha. Gjubletën të cilën, ende nuk po dim të ambrojmë gjubletën. Ende s'po ponojmë për gjubletën, si kur lahutën që najmurën, ka najmarë dhe gjubletën. Po besoj që ndoshta aty nuk e këshim leju. Po beson që meni studio televizive, s'po flasë, kër e kom pakshu, po fletë për lahutën, kom qesh. Unë zguzej me forë për lahutë. Kemë rë njërë specialista, kemë institutin arbeologjikë.
S'pe merë përgjësi një studi allergjik, ajo studiu si maj mirë i folklorit. A mundes Ministria e Kulturës? Ministria e Kulturës, as një njeri mrena të kulturës nuk e ka. To për ja thonë për vje, kështë studi ju. As një, qofë se e ka, le të vinë që të me mund debat. As një projekte që i danë Ministria e Kulturës që jep njef, pare jep, Ministria e Kulturës, që i donë për angazhime, për festivalet ndryshme, ato projekte, a dikush i vlerëson, ata që s'kan lidhje me projekte. Që s'kan lidhje me projekte. A keni pasur ju ndonjëherë bashkëpunë me Ministrinë e Kulturës? Po që s'kan pas, 5 vite, po ka qenë shumë nivel. Ti e ki, baletin e ki shumë nivel, filarmonia e ki shumë nivel. Të dy institucionet që janë shumë nivel. Jashtë mase, tetë profesionale. Po, shota të bënu mjaft, po të shota është një problem. Edhe të shota ansambletor një problem. Nuk, shota nuk është ansambl, shota është shkollë e gjitha ansambleve. Është institucion i shtetit. Është lëbusi maj mirë i kulturës tonë kombëtare. A të shota t'i kryen punë të emnistisë jashtë, me jëmë i kryen, unë po thëmë sinqerisht, unë punin atë e privilegju, që jëmë edhe atës ma mirë që nesë shkoj për herë të parë një ansambl, shkoj me një shtetë që kur s'kan qenë asë një ansambl tjetër. Në kohën e monizmit, pra kur thash që shota ka qenë drejtuarja vetë me kulturës tonë, kohën e monizmit shota ka qenë ditë botën. Botën. Kohën e demokracisë, kohën e shtetit Kosovës, shota rrinë. Nuk ka përgjë, nuk ka përgjë. Po deri para dy muajve dhe rrogat i kanë pasë mjerim. Rrogat mjerim. Nuk, kur për marë shotën, për marë se është lamija imja. Pa dyshëm. Pa të hinë edhe gjitha institucionet tjera të kulturës. Mjerim, një artist me punu me 300 euro, është turp. Është turp, duke pasë. Se arti, krijimtaria artistike, krijimtaria skenike, dalon krejt nga profesionet tjera. Por nuk vlerësohet në vendin. Nuk vlerësohet, se te arti, ohat din, po. Os din. Te tjerat ashtu kështu, në artë s'ka. Ose i artist, ose si artist. Së shpesh për i përmenin, sot gazetarët më kanë pyetur për diplomat e koreografisë. E mora një shembel, qka është diploma në koreografi? Gazetarit. Ose sikur kur e ki patent shoferin, e s'ki makinë. Ti ma e patentin e ki, po makinë s'ki. Qa po të vinë patentin? Ti diplomë në koreografisë e me, po du të punu me kriju s'kenë. Edhe me praktiku vazhdimisht. Normal. Pa dyshim atë e bani edhe ju. Pra nesër niseni, do t'jeni ansambli deri më 19 mars, ndërsa ju do të vazhdoni me ligjërat. Ansambli deri më 20 mars, po shumë do të vazhdoj. Por si të kthena është festivali i vitis, festivali Karadok viti. Edhe aty jam antar jurie, domthonë jam gjithmonë i ngarkuar me punë. Para se me shkuat teatr kena më prit këto në studio, më na tregu eksperiencën. Po, ju them eksperiencën, do të vi me ata valltarë të cilët jam 5 mars. Sot i kisha provën gjenerale, do të vi së dy në ju, edhe besoj të t'i shpallosmi edhe vlerat që kemi paracita atje, por edhe do të sjellmi diçka prej atje që... Me shumë knaci, profesor. Faleminderit shumë që ishe pjesë e pas ditës. Shumë faleminderit edhe... Rrug të mbar. Faleminderit shumë. Nuk dyshoj që keni me shkëllqy që të gjatë atje. Kisha pas shumë dëshirë me pas pas një kamarman të juvin me ne atje. Shumë kisha pas dëshirë. A dënqysh nëse paguni me vizë dhe me ullëtim mërë me njëra, që gratën për e qona. Ishë problem të viza pak, ishë problem se ishë pak. 500 euro ishë viza, ishë gjë shtrejtish. Faleminderit shumë edhe. Me rëndësi që ju është dhënë mundësia që të shkoni dhe ta promovoni vendin tonë, blera tonë, kulturën tonë në një vend të tilë. Kështu që ju prifë të mbara, faleminderit shumë. Faleminderit. Të ndëruar shikues, para se të vazhdojmë me lidhjen direkte, kujtoj që pjesë e programit të pasdites është projekti kujdesi shëndetësor i qasëm dhe cilësor AQH që është i financuar nga Agjencia Zvicërane për Zhvillim dhe Bashkëpunime. Ky projekt ka për qëllim të renovojë qendrat e mjekësisë familjare në komunat përkohëse, të trajnojë menaxherët e këtyre qendrave dhe të informojë pacientët për të drejtat e tyre, të cilat ata i posedojnë. Po ashtu pjesë e këtij projekti dhe shumë projekteve të tjera është edhe kujdesi integruar shëndetësor, me që rast aty ku projekti është prezant, si për shembull në komunën e Fushkosovës. Personat të cilët janë të prekur me së mundjen e diabetit tipi 2 kanë mundësi të përfitojnë nga ky kujdes, që do të thotë kujdesin të marrin në shtëpi. Kthehemi për pak.